Cassandra ishte në koma për 15 vjet, por kishte diçka të tmerrshme që ajo arriti ta fshinte, derisa ishte në koma dhe mjekët u frikësuan shumë kur e zbuluan. Një mëngjes të ftohtë, më 15 nëntor 1999, një nxënës e re u dërgua me shpejtësi në urgjencë nga kalimtarët. Ajo ishte me uniformën e shkollës dhe emri saj lexohej Cassandra Brandon. Ata që e çuan në spital u shpjeguan mjekëve se ajo ishte rrëzuar papritur dhe kishte goditur kokën në një shtyll hekuri dhe të gjitha përpjekjet për ta bërë atë të zgjohej ishin të kota. Pa humbur shumë kohë, mjekët e shihnin me keqardhje dhe shpresonin se ajo do të zgjohej së shpejti. Për fat të keq, ajo pësoi një dëmtim në tru si pasojë rënjes dhe ra në koma. Shpejt u bë qartë se ajo do të ishte në këtë gjendje për një kohë të gjatë. Ditët kalonin, por asnjë antar i familjes nuk u shfaq për të kërkuar vajzën, kështu që stafi i spitalit filloi të shqetësohej. Duke ditur se duhet të bënin diçka për situatën, ata vizituan shkollën e vajzës me shpresën se kjo do t'i çonte te prindërit e saj. Kur mësuesja e Cassandrës mësoi për atë që i ndodhi nxënësit së saj, ajo u shqetësua. Madje, ajo ishte shqetësuar sepse vajza nuk kishte shkuar në shkollë për ditë të tëra. Madje, ishte përpjekur të kontaktonte me kujdestarin e saj, por nuk e kontaktonte dot. Nëpërmjet mësuesës së Cassandrës, mjekët ra në kontakt me kujdestaren e Cassandrës, dyshen e saj 69 vjeçare. Dyshja jetoni së bashku në një shtëpi të rënuar, dhe duke qartë se ato po mundoheshin të siguronin bukën e gojës. Për disa kohë gjyshja bëri çmos që të ishte aty për Cassandrën. Ajo e vizitonte vazhdimisht në spital, por me kalimin e ditëve, e moshuara e kishte më të vështirë të bënte hapin. Përveç kësaj, ajo harxhoi të gjitha kursimet e saj për të paguar faturat e spitalit dhe madje ju deshte merrte hua nga misht, të cilve nuk kishte asnjë mundësi t'u akthente. Pas një kohe, askush nuk e pa më gjyshën në spital. Ajo thjesht pushoi sa ardhuri. Disa mjek menduan se ajo iku nga tarifat e shtrenjta. Fatkesisht pas një vizite në shtëpinë e gjyshes, ata zbuluan se ajo kishte fjetur një natë dhe nuk u zgjua më. Pra, kush do të paguante tarifat e spitalit? Kush do të paguante borxhin e gjyshes? A do t'i hiqeshin Cassandrës mjetet e jetesës pasi ajo nuk kishte më familje? Për fat të mirë, stafi i spitalit ishte rritur jashtëzakonisht, duke dashur vajzën e re, e cila edhe pse nuk ishte zgjuar, kishte një pamje të shëtet të fjetur që u ashkrinte zemrat. Ata mblodhën para për faturat e saj spitalore dhe kishin vendosur që t'i ndihmonin asaj të jetonte nga kujdestarët e shumë të Cassandrës. Infermierja Linda u dallua sepse donte vajzën e re, sikur të ishte vajza e saj. Ashtu si të tjerët, ajo shqetësoi për gjendjen e vështirë të Cassandrës dhe dhuroi para së bashku me ta gjatë viteve për të mbajtur mbështetjen e jetës dhe për të marrë trajtimin e nevojshëm mjekësor. Megjithatë, ndryshe nga të tjerët, ajo kalonte kohë cilësore me Cassandrën dhe fliste me të për shumë gjëra. I luante muzikë, i lexonte një libër, i mbante duart dhe lutej me të. Ajo e bëri këtë pa dështuar për shumë vite. Në vitin e 14, vajza e Lindës, Emi, solli në jetë fëmijën e saj të dytë. Emi jetonte në një shtet tjetër dhe nuk e kishte parë nënën e saj prej vitesh. Ajo këmbgulli që infermierja Linda t'i bënte një vizitë dhe të shihte dhe nipurit e saj. Për hir të Cassandrës, infermierja Linda kishte shtyr pushimet dhe udhëtimet e gjata në mënyrë që ajo të mund të ishte në krah të vajzës së re. Ajo me të vërtet donte të shihte Emin dhe nipurit e saj, por ajo nuk donte të linte Cassandrën. Doktor Jash ishte ai që më në fund e bindi Lindën të shkonte dhe të takonte vajzën e saj dhe të kalonte kohë me nipërit e saj. Linda e dëgjoi, sepse si ajo vetë, ai ishte kujdesur për Cassandrën për shumë vite dhe kishte dashur vajzën e re. Ajo besonte se me doktor Jashin dhe infermierët e tjerë të aft, Cassandra do të ishte në duar të mira. Kështu ajo u largua. Dërsa ishte larg spitalit, Lindës i mungonte aq shumë Cassandra, sa nuk ishte rëndësi që ajo e donte shoqërinë e vajzës dhe nipërve të saj. Disa nga infermierët e mbanin të informuar për gjendjen e Cassandrës. Ajo dëshironte ta shihte atë vetë, t'i prekte duart e saj dhe ta dinte se ishte mirë. Një javë më parë, infermierja Linda duhej të kthehej në spital. Atëherë ndodhi diçka e keqe. Ajo ishte në park duke luajtur me nipërit e saj, kur rëshiti dhe lëndoi kyçin e këmbës. Kështu që kthimi i saj në spital u zgjat, sepse duhej të shërohej. U deshën 4 muaj që Linda të shërohet. Në atë kohë, ajo mund të kthehej në spital dhe pranë Cassandrës. Në ditën e rifillimit, Linda ishte emocionuar nga mendimi se do të shihte vajzën e ëmbël bukuroshe.
Ajo hamëndësohi për ndryshimet që Cassandra do të kishte kaluar, ndërkohë që ajo kishte qenë larg. Me kalimin e viteve, ajo kishte ndryshuar shumë. Rritja e gjatësisë së Cassandrës në fazën e pubertetit dhe shndërrimi gradual i tipareve të fytyrës së saj, nga jo vajzë e re në një grua të bukur, kështu që çfarë ndryshimi të reja do të vinte re këtë herë. E po, diçka mjaft tronditëse. Rreth orës 8:30 Linda hyri në dhomën e spitalit të Cassandrës. U ndjej lumtur që u kthy atje. Ajo kontrolloi monitorët për të siguruar që vajza ishte në gjendje të mirë. Duke parë që vitalet e saj ishin të shkëlqyera, ajo buzqeshi dhe më pas eci drejt shtratit të vajzës së re dhe drejtoi mbulesën e saj. Pikërisht atëherë, ajo vuri re diçka të çuditshme në barkun e Cassandrës. Kishte një fryrje që nuk kishte qenë aty më parë. Duke hequr mbulesat, Linda ngriti fustanin e spitalit rreth stomakut të Cassandrës dhe ngulçoi e tronditur. Ajo vrapoi jashtë nga dhoma e spitalit duke bërtitur për një mjek. Doktor jashtë nuk ishte aty, por një mjek tjetër i erdhi në ndihmë. Mjeku gjithashtu kontrolloi fryrjen dhe nuk u besonte syve. Ishte një tumor apo çfarë saktësisht? Mjekët bën shumë shpejt analiza të shumta dhe u friksuan shumë kur zbuluan se çfarë fshinte Cassandra. Ajo ishte 4 muaj e shtatzën. Shpjegimi vetëm për këtë ishte se dikush kishte përfituar prej saj. Kush mund ta kishte bërë një gjë kaq të shumtuar? Vazhdoni na ndiqni më tej për ta zbuluar. Linda ishte e tërbuar dhe kërkonte drejtësi për vajzën e re, por mjekët ju lutën që të mos vinte ende asnjë alarm, pasi kjo do të ndikonte në reputacionin e spitalit. Ata e siguruan se do të kujdeseshin për këtë çështje në heshtje. Data e lindjes së Cassandrës u afrua dhe ajo ende nuk shfaqte asnjë shenjë zgjimi. Me kalimin e kohës, ajo lindi me prerje cezariane dhe ishte një vajzë e bukur dhe e shëndetshme. Ajo që mori tiparet e jashtëzakonshme të nënës së saj. Kjo i mbushi syt Lindës. Kur ajo mbajti foshnjën në krah, donte që edhe Cassandra ta mbante vajzën e saj. Për shkak të lindjes së fëmijës, trupi i Cassandras mori një kthesë për keq dhe pas shumë diskutimesh, mjekët vendosën se heqja e mbështetjes së jetës ishte zgjidhja më e mirë. Në mbështetje të kësaj ishte edhe doktor Jash. U bën 15 vjet. Le t'i themi vetes të vërtetën, ajo nuk do të zgjohet. Le t'i japim asaj pushimin që meriton dhe të mos verbohemi nga emocionet tona. Ai pothuajse bërtiti. Mjekët e tjerë u pajtuan me këtë, por në momentin që ishin gati t'i fiknin mbështetjen e jetës, Linda bërtiti. Dalo, ka diçka që duhet të bëj. E mbetur pas gjë për të humbur, Linda ju drejtua opsionit të saj të fundit. Ajo e vendosi fëmijën në gjoksin e zhveshur të nënës së saj, duke shpresuar se kjo do të jepte Cassandrës forcë dhe vullnet për të luftuar për jetën e saj dhe për të zgjuar. Ajo nuk mund të duronte nëse do të humbiste këtë grua të re, që ishte bërë një pjesë kaq e madhe jetës së saj. Një pjesë e saj do të vdiste me të, nëse kjo do të ndodhte. Të gjithë mbanin frymën dhe prisnin të ndodhte një mrekulli, derisa në gjoksin e së ëmës vogëlusha qante aq fort, por nga Cassandra nuk pati asnjë reagim. Doktor jashtë nuk e duroi dot se si Linda po zgjatëste një moment kaq të dhimbshëm. Merre veten, ajo ka luftuar mjaft gjatë. Duhet ta duash ai sa ta lësh të shkojë. Tani zëri i tij u plas nga emocionet e kësaj thakëte. Duke u mbytur nga të qarat e saj, Linda tundi me kokë në shenjë dakordësie. Por ndërsa njëri nga mjekët ja kishte fikur aparatin jetësor, Cassandra u kollit. Stafi në dhomë shikoi në drejtim të Cassandrës dhe pan që sytë e saj ishin të hapur. Ata ishin të gjithë të troditur. Shpejt ja hoqën foshnjën nga gjoksi dhe shkuan te Cassandra. Vajza gjuar dukej shumë e hutuar nga rrethina e saj. Infermierja Linda ishte gëzuar pa mas dhe nuk i mbante dot lotët. I premtoi se do t'i shpjegonte gjithçka dhe siguroi se do të kujdesej për të, sido që të jetë. Me foshnjën e lindur dhe nënën e saj më në fund të zgjuar, mostrat e testit të gjithë stafit të meshkujve në spital u mblodhën për një test ADN-s. Fajtori u zbulua shpejt dhe doli të ishte doktor Jash. Linda mbeti e shtangur nga një shfaqje e tillë dratie. A nuk ishte Cassandra si një vajzë për të? Të mendosh se ai pagoi edhe shumën më të lartë për të mbuluar faturat e saj në spital. Autoritetet u përfshin dhe doktor Jash u ndëshkua për atë që bëri. Spitali ja sekuestroi licencën mjekësore. Ai nuk do të ishte më në gjendje të ushtronte profesionin askund në botë. Gjykata gjithashtu kërkoi atyre të kompensoni Cassandrën për shqetësimin emocional. Çuditërisht, infermierja Linda e mora Cassandrën në shtëpi dhe u kujdes për të dhe foshnjën. Ajo e ndihmoi Cassandrën të shërohej më shpejt dhe të arrinte botën. Ato ishin të lumtura së bashku për shumë dekada si familje. Çfarë mendoni për këtë histori?
Ju lutem na tregoni në seksionin e komenteve më poshtë dhe mos harroni ta pëlqeni dhe shpërndani videon. Faleminderit për shikimin. Shihemi herën tjetër.